Mes më parëme nëjë brëndit e partë, në shpesojmë që kënaqen në këtë pjeshtritë, kampionit tonë, Luan Rudaj, posim të një të atrokitje, vazhdojmë të këmi shumë! Fillojmë me raundin e parë, duam shumë zhurmë, nuk duam të skia zhurmë, një të përdojnë një kërë. Thank you.
Estoy também edhe kryetarin e komunës së Malishevës dhe zëti Falmetimajn që do të dajnë dy titujt e kampionit e rinë. Falendroj, që kini orë, dhe falendroj, kërdojmë
që jo bosh kap, po organizum dhe dhe balështor, në përnë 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 në përn